Për shëndetje në zënës të dashur, unë jam mentor Hajrizi, mësim dhënës i gjuhës Shqipe. Sot do të mësojmë për fushën kuptimore të fjales. Rezultatet e të nëzënit për orë mësimore janë nje fjalët me shumë kuptime. Sqaron kuptimin e një fjale dhe vlerat e saj dhe përdor drejt fjalët me shumë kuptime. Fjalët kyç. Kuptim, fjalë, vlerë e fjalës, polisemi, përdorim i lirë, përdorim i ngurtësuar. Teksti Mësimor që do të punojmë sot me të, është gjuhashtipe 8 si përherë dhe ju hape një libri në faqen 114. Kuptimet dhe vlerat e fjales Fjala zjarë ka disa kuptime, mjaft prej të cilave janë shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Fjalët e tila quhen polisemantike apo polisemi, që do me thënë shumë kuptimësi. Kuptimi i fjalës zjarë, pra e kemi marë fjalën zjarë dhe ne e, do të japim kuptimin e kësaj fjale. Në kuptimin e parë të djegje së një objekti dru që mërë, ndez zjarin, rotull zjarit, hijet e zjarit, e shembujt të tjerë. Në kuptimin temperatur, që është një përdorim i gjerë në gjuhën e folur, ka zjar, ira zjari e të tjera. Pra, kjo, kjo është kuptimi tjetër i fjales zjarë. Në kuptimin e paracitjes së një ndjenje të fuqishme, flet me zjar e shembuj të tjerë. Fjala zjar nuk ka vetëm kuptime, ajo ka gjithashtu edhe vlera. Për shembull, shprehja pran zjarrit nuk ka vetëm kuptimin pran vatrës në shtëpi. Në të njëjtën kohë, ajo është simbol i një qetësie, mbrojtjeje intimiteti, pra është simbol i jetës familjare. Këtu po e japë një shembul. Ne dhe me trembje gjëmën e kolozhekut dhe i andjenim edhe më fort në mbëlsin zjarit, që na kishtë e siel zemrën në vend. Fusha e përdorimit. Fjala zjarë përdoret në shumë fusha. Në gjuhën e përdetshme, ndez zjarën, ka zjarë e shëmbuj të tjerë, në gjuhën e letërsis artistike, horizonti mori zjarë, zjarëri rinor e shëmbuj të tjerë në fushën teknike. Këtu, për shembul, kemi përdorimin e fjales zjarë, sidomos në gjuhën ushtarake, në këtë rast. Përdorimet e lira dhe të ngurtësuara. Fjala zjarë mund të shfaqet në përdorimet e lira, për shembul, zjarë i madhë, flakët e zjarit, ngrotësia e zjarit, shen e shumë shembuj tjer. të tjerë. Në përdorime të ngurë të suara, për shembul, se vë ujët në zjarë. Përdorimet e ngurë të suara të fjales zjarë janë të shumëta, ato ndahen në, fjal të përbëra ose shprehje e mërore të lojeve të ndryshme. Rezik zjarri, mjete kunder zjarrit, zjarëfikës. Pastaj në shprehje foljore me foljet bëj, bje, vë. Karën zjarë dhe shprejhje ndaj foljore dhe shprejhje frazeologike me vlerë proverbiale. Zjarë për zjarë, i delë zjarë nga koka. Në të dashur, edhe për këtë njësi mësimore, po e përfundojmë me kaqë. Ju lë me shpresën se ju do të mësoni shumë edhe do ta përsëritni së bashku mësimin në shtëpi tuaja me familjarët tuaj. Unë mentor Hajrizi, po ju përshëndes, miru pafshim.